Ka dhe unë. Edhe ti ke pak. Po, shumë e bukur. Zonja dhe zotri, kanë sjellë një banorë tre. Për një sekondë ta shikoj. Ta-da! Që shë do këna këtë ndryshë pa lidhja, po. Që e bëllë ishte ka të mështë. E bërëdhen po. Ishe po pak në kran. E kam bëllë, po së ishet. Nuk ishet. Po një ishe bukur jetë. Për tash, isha me bukur bion dhe mu si të më pëlqeje mu, nuk është puna si të pëlqeje ty. Mu më pëlqen që shto? Oke, jo, me një imen jepet e. Me bukur bion dhe mendoj me bukur fkuqë. Teo, jo, Marcel? Së shumë mirë i ka për zote. Mirë i kam veç, do të më mësu një herë, adem se më hek halo. Po, në mësiu direkt. Më hek edhe duke të kësho pa lidhje. Po. Habe qikon dretë a shof? Tjë edhe t'ik pako nëse këtë punë. Dhe t'uke balë i laje sa më shumë? Duke t'keq po. Ose dhe i që krem pudër. E vuna po së hek. Po sa mirë t'ka marrë në gjyra. A dhe me qëma e hek? Shkëm e le mas shpozorin e cigarës. Hi, cigarje. A mi se nuk e ka shumë, pak fare ka. Pak e ka, po. Po dhej në jasë e hishtë. Bravo, pak e kemë e pak. Do se do me hekën. Nuk është keshë. Po dhej në jasë e s'ka e gjohë, nuk a kam duke. Do vështë dhe make-up edhe do t'ambulosh. Për ndryshe, kur te ke fundit. Të tregon ndryshe. E, aska ardhe ujti për te. Glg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 l
Ja, ja, ajo s'ka bërë. Marita, shkëm t'apim një kafe. Qa vëndu të shkojmë? Dikon. Me onda, Marcel, të dalim më bukur. Po, me onda, po. Për i bajnë e sa. Për prime, dhe jeshtë një banore e re, kjo kuqe. Po, s'më njofe. Ku ka shku Marcella ka ikë? Se e kam emën Melisa. Në më të mësë jodhë. E pa të redhja dhe shë sinjyra, po. A? Ma të tartë. Kush? Dinesa. Jo, ka më të qëllë të Rinesë. Rinesë Bilesë më të hapur në ka, po unë i kam pas bjohën të përnej, unë ka marrë shumë. Ka marrë dhe shumë mirë, Bilesë. Më ka marrë të e për mirë, se Rinesë i ka pas si kafe dhe përnej si ka në marrë dhe është mirë. I shkën me sy të elës, për e kam pas që shto një pullë të kuqe. Po të vesh që është një kuqe. Ela, por së që pik, ti vesh për prajë. Ja, pa të ferë në që pik, Që ke më halë? Po më ndosh me lydhët e? Ti asë njës ke ishtë dorën për kjo bjondja, platin. Kam bajtë, ishë në mamën për i bajtë. Po, ishë në bajma. Po nuk ishë ka një kuqë ty? Ja, si du më. Mirë i kam këto. Së ndryshoj më. Kalujmë sula më duha. Valentim, lanë në fetë të imin. Flejmë sonde bashkë, Valentin. Sonde. Si? Flejmë bashkë. Qa është më?